Live from Tirana. Live from Tirana. Live from Tirana, social top 5. A çfarë momenti vjen tani? Është ai momenti ku Instagrami shpërthen, ku followersat marrin dhën. Yë bëra me rim. Është ai momenti ku studimet tona javore, sa i përket Instagramit, aktivitetit mediatik të pikërisht të këtij aplikacioni, dalin në pa. Pra në farë mënyre të gjithë studimet që ne bëjmë, të gjithë hujumtimet që bëjmë me personazhet që kemi piketuar, dalin çdo të premte pikërisht në këtë orë në shesh të burrave. Edhe sigurisht për gjithë ju që ndoshta nuk e dini, Social Top 5 ndahet në atë shqiptar dhe atë internacional. Për gjithë ju që sapo jeni stakuar në Top Albania Radio, do të nisim pa humbur kohë me personazhet shqiptar dhe sigurisht për këtë javë showbizi duhet thënë që ka qenë mbushur me detaje, me të reja, lajme të mira, lajme pse jo edhe jo të këndshme për disa nga personazhet tona, por shohim se kë kemi përzgjedhur sa i përket Social Top 5-it. Personazhi i parë është Beniada, e cila për këtë javë nga 382.000 ndjekës ka shkuar në 385.000 ndjekës. Beniada bjondja simpatike, tani më po shpërngulet mirëfillin në Shqipëri, po nis jetën e saj nga e para, por së fundi kanë dalë lajmet se marrëdhënia mes Angel dhe Beniadës është krisur. Në një deklaratë që ajo ka bërë patjetër, ka thënë se absolutisht komunikimi është po i njëjtë, thjesht un kam qenë duke gjetur spin, duke u sistemuar, Angel nga ana tjetër ka qenë me impenjimet e veta dhe nuk ka qenë, po themi, mundësia shumë e zjarrt për t'u takuar në bazë të kohës. Kjo gjë në fakt po ndodh me çdo personazh Big Brotherit. Theksoj, javën e kaluar kam pas Monika Lubonjën të ftuar dhe më tha që po prap me Ariolën kemi marrëdhënie, por thjesht nuk kemi mundur të takohemi në bazë të impenjimeve. Po ashtu dhe shumë personazhe të tjerë kanë thënë këtë gjë. Shumë të pak janë ata që realisht në një farë mënyrë edhe kohën e lirë po e dedikojnë Big Brotherit, sepse impenjimet për shumicën e castit të këtij edicioni sapo kanë nisur, ndërto dhe Beniada dhe Angel patjetër janë dy personazhet që kanë më së tepërmi angazhime. Ju urojmë Beniadës sa më shumë suksese dhe Angelit patjetër. Dhe kjo është një ftesë publike. Goca, ju pres në Top Radio. Kalojmë tek Jasmin Kadriu, bukuroshja e cila nga 299.000 ndjekës ka shkuar në 309.000 ndjekës. Përpos faktit që Jasmin ka qenë pjesë e përputhen një supervajzë me linja dhe forma shumë të bukura që sigurisht kanë bërë për vete çdo person, kanë përshtypjen, së fundi apo përflitet për marrëdhënien me Ardian Bujupin, ku në të vërtetë përpos klipit u ata shfaqen si një çift i dashuruar, po lindin dyshime që realisht kjo marrëdhënie mund të jetë më shumë se sa klip. Tani nuk e di atë. Beatrix Ramosaj është personazhi tjetër, një personazh super i përfolur, super super i komentuar për të gjithë, po themi bujën e ngjarjeve që ka servuar së fundi, nga 677.000 ndjekës ka shkuar në 678.000 ndjekës. Era Strefi është një personazh që po zgjedh të dalë rrallë për mall. Gjithmonë nuk mungojnë fotot e saj në Instagram, por po themi rastet, aktivitetet e ndryshme apo çdo lajm për erën, meç duket këto vitet e fundit është si mesit. Pra ne ku gjejmë, ti kërkojmë në një farë mënyre. Ama era tani më ka vendosur të rikthehet. Sigurisht në një në Insta story ka publikuar nga avioni në Mosgaboj, nga avioni i saj, një video ku dëgjojmë një këngë e titulluar Bebe. Dhe thot coming soon. Ajo së bashku po bashkëpunon me Kacin dhe me Selmon për të kuruar imazhin e këtij klipi, kam përshtypjen. Por po, së shpejti vjen një këngë me titull Bebe nga Era i Strefi, pas po themi kësaj periudhe të fshehtë të erës. Nga 1.3 milion ndjekës ka shkuar në 1.4 milion ndjekës. Siç duket ndjekësit pas këtyre storyve ku Era tregon këngën Bebe janë bërë më aktiv dhe më kurioz sa i përket jetës saj. Dhe ylli që përmbyll Social Top 5-in shqiptar për këtë javë është Zajmina Vasiari, e cila nga 592.000 ndjekës ka shkuar në 594.000 ndjekës. Sigurisht, lajmi për shtatzaninë e saj na ka lumturuar, ajo është bërë sërish nën e një diari të shëndetshëm. Pra, nëse dikur Zajminën e dëgjoni me shumë kënaqësi me këngët e saj Bonito, Facebook, çfarë kanë qenë atë, 1.6, se s'po vim tani. Tani më jemi shumë kurios të dim për jetën e saj të re, si një bizneswoman, si një arkitekte, po ashtu shumë e devotshme, edhe sigurisht si nën e dy fëmijëve shumë të shëndetshëm. Ky është Social Top 5 shqiptar.
Për shumë pak, sa të na shoqëroi një këngë, do të rikthehemi me Social Top 5-in international. Ready set go vjen tani nga Ina. Jemi në hapësirën ndërkombëtare tani më të Social Top 5-it, ku do të flasim për shifra shumë herë më të larta dhe për ngjarje shumë herë më me bujë në një farë mënyre. Kalojmë tek personazhi i parë, i cili është Fedes, këngëtar italian fakt që ka zbuluar se vuan nga një sëmundje rëndë dhe po ashtu ka ndarë me fansat, po themi, të gjithë procedurën e vështirë të operacionit që ka bërë në tumorin që ka pasur në pankreas, një operacion që zgjati diku te 6 orë, por së bashku me Kiara Ferragnin ata kanë dhënë detaje minimale për të treguar që Fedes është mirë me shëndet momentalisht dhe thjesht duhet pak kohë sa të rikuperohet për të nisur në një farë mënyre aktiviteti normal, edhe aktiviteti normal social. Nga 13 milion djegës ka shkuar në 13.6 milion djegës. Personazhi radhës është Kylie Jenner, bukuroshja e cilës së bashku me videon e bebit që erdhi në jetë ka marr pa fund klikime në kohë rekord, nga 318 milion djegës në 321 milion djegës. Imagjino që bën një video bebesh, more. Kur mendoj këto gocat tona që së shpejti tani do bëhen mama, të tipit dojna mema, mezi pres të shoh se sa do të shkojnë djegësit edhe sa do të shpërndahen për mirë gjithmonë këto video. Kalojmë tek personazhi i radhës, që është Dua Lipa, nga 80 milion djegës në 81.2 milion djegës. Çfarë themi më tepër për Duan? Një yll ndërkombëtar që gjithmonë na bën për vete, duhet të theksoj që është këngëtarja preferuar e të ftuarit që vjen pas pak. Së shpejti presi materiale nga Dua, edhe sigurisht me shpresë që një ditë do të bëjë një këngë shqip dhe do të mbaj premtimin e saj, që ka thënë. Rihanna po ashtu është personazhi i radhës, që është marrë në shqyrtim, u dyshohet se është fejuar fshehur azi. Kjo nuk është saktësuar apo faktuar, po diçka që është faktuar se përket Rihanës është që nga 123 milion djegës ka shkuar në 124 milion djegës. Dhe personazhi i fundit, shërbeti i Social Top 5-it do të thoja, është Harry Styles, i cili ka lumturuar të gjithë fansat së fundi me disa foto të publikuara ku Harry në një farë mënyrë shfaqet në themelët e një shtëpie të re. Dhe këto foto nënkuptojnë publikimin e albumit të tij të tretë, i cili vjen shumë shpejt, nga 41 milion djegës në 43.2 milion djegës. Ka shkuar për këtë javë. Kjo pra ishte Social Top 5 si shqiptar, si international. Do të dëgjojmë shumë shpejt, pas pak, me dy ftuar shumë cool, shumë in, shumë trend, që do të flasim sa i përket TikTokut, si shikohet në qytetet e rinjve, a është po themi një aplikacion që shumica e shohin për këtë famën e shpejt në një farë mënyre, sa paragjykohen çunat që bën TikTok etj. Specifikisht Grinesi dhe Fabio Daja. Pas pak, live from Tirana. Live from Tirana.